dhurimi i veprave të mira për të vdekurin. Pra ti mund të japësh një sadaka për shpirtin e të vdekurit. Mi po ati ke parasysh a i vdekurin ndoshta ti çka dash? Ka dash edhe pak fare. Ti jepi sadaka për të, ndryshon peshorja në varra e rahat fare, i hapet dhe i bëhet kopshin. Jo nga punët e ti. Në këtë rast për diçka që boni, i gjallni për të. Shkon dikush dhe thotë unë do të bëj një xhami për shpirtin e filanit. A kom pas shok ngushtë, a kom pas vëlla mjet. Elhamdullah Zotin ka dhënë parë do të bëj xhami për shpirtin e tij. Me njët që t'i shkoj se vapja ati, subhanallah. Dua lutje, sa da ka për shpirtin e dukurit. Te kata me dhebe, apo mendime që thonë edhe Kurani i shkon, i të thonë Kurani e tjere, tjere. Ne nuk e kemi këtë mendim, po, themi është prej mendimeve të pranuara.